Shkojmë pak qaste me pamjet të drejtë për drejta nga baza ajrore që pritet të inaugurohet sot në Kuçovë. Është një ceremoni që pritet të nisë pas pak qastësh e ku pritet të jenë të pranishëm krerët më të lartë të shtetit shqiptar, po kështu të pranishëm pritet të jetë edhe përfaqësues të NATO-s. Do të jetë ngarkuar me punë ambasadës amerikane, po kështu do të marrin pjesë ministri turk i mbrojtjes dhe ministri italian i mbrojtjes, të cilët do të mbajnë edhe një fjalë përshëndetse në këtë bazë. Më pas do të jenë edhe fjalët e kryeministrit, kryetarës së kuvendit dhe presidentit të Republikës në një ceremoni që pritet të nisë rreth orës 10:30 minuta. Janë këto pamje të drejtë për drejta, pra kur gjithçka po bëhet gati për të nisur edhe kjo ceremoni në këto momente në bazën ajrore të NATO-s në Kuçovë, ku po mbrin edhe delegacionet pjesëmarrëse në këtë ceremoni.